Gjithë si zoti president, mandati juaj ka qenë një mandat atipik. Dua ti rikthehem... A ka qenë Shqipëria tipike në 4 vitet që lam pas? Më thoni, kur kushtetuta thot qartë e bërë 120 vota që prokurori zgjidhet me të paktën 84, sepse deri për para 2 vjetësh ishte qartë kushtetuta me 2 tretat, pas e thoshte me 84, dhe presidenti një javë para i lemëron publikisht, këtu ka qenë konferenc shtypi me presidentin e Malit Zi në atë kohë, në këtë sallë, lemëron dhe thotë, shiko se javën tjetër, mbaro mandati prokurorit, merrni masa ta zgjidhni në përputhje me kushtetutën, bëni propozime, jepni alternativa që kjo çështje zgjidhet, dhe pastaj vete si vete, ç'a të bëj presidenti? Kur presidenti thotë, ore lëni këto marrëzira, si do të digjë një mandate, mandatet e kujt do të digjë? Si janë mandatet tuaja, mandatet e njerëzve që do t'i mbroni. Se opozita është aty për të mbrojtur popullin nga qeveria, për të kontrolluar qeverinë. Jo për ta lënë popullin pa mbrojtur. Kur presidenti thotë, ore si do ikni nga pushteti lokal, si do t'i lini ju këta njerëz pa i mbrojtur? Dhe sot opozita s'ka asnjë këshilltar në gjithë Shqipërinë që ta mbrojë, jo një kryetar bashkie, është e Shkodrës për ato arsye që dihet, por nuk ka i këshilltar që ta mbrojë, që të ngrejë një problem për një vendim. Që bëhe, që tërkoj logari, që të ngrejt qështje. Ani që teme, që pris një të ketë president tipik? President nuk është tu, asë për etik, asë për filat, president është tu për të shpeur e shqecimet e qytetarëve, shqecimet e poplit, dhe ne dim se që i ka ndodhë kushtetutës sonë gjatë sekonë. Dhe disa... Bëj një gjë kundë kushtetutës.